kjo është strategjia e qeverisë që të bëhen gjitha tentimet e mundshme, ajo që mbaret në kanë që investitorët të vendosin dhe të ndërtojnë fabrika të reja në qytete gjërë Republikës së Maqedonisë dhe është mirë që e kemi investimin e Genter në Prilep, kemi disa investime në shtirë tani, kompani të cilat janë në zona teknologjike industriale zhvillimore ose punojnë në zonat industriale, kanë realizuar 13.421 punësim Excel Mayer. Pastaj vion Krombert dhe Schubert në Manastir me 2.901 vend. Johnson Control në Shtip, Van Hall me 663 vende të punës, Jenson Miti me 661 dhe Anne Fenoll 421 vende. Kjo përgjigje që sapo e ndëgjuam nga ana e Ministrit të Financave dhe zëvendëskrim ministrit të Qeverisë së Maqedonisë, ndërkohë që rrjedh puna e seancës pyetjeve deputetëve të përgatitet procesi verbali, stenogrami dhe të shpërndahet deputetëve. Mendoj se mënyrë më të mirë për të treguar se cila është niveli dhe cila është shkalla e diskriminimit që u bë shqiptarëve në Maqedoni, se kjo përgjigje nuk ka. Kështu që kërkoj që me shkrim të shpërndahet deputetëve që ta marrim dhe në formë të shkruar këtë skicë të diskriminimi që po bën qeveria e Maqedonisë ndaj territoreve me vendbanimeve dhe me shumicë shqiptare në Maqedoni. Mbahen shënime stenografike, janë edhe në faqen e kuvendit. Unë kam drejt kërkoj stenogramet në çdo moment të seancës, që ato të përgatiten me urgjencë dhe të dorëzohen deputetëve. Unë e di që me një kohë të caktuar ata do të shpërndahen, do të vendohen në web faqen e parlamentit, mirëpo unë kërkoj që tani shpërndahen.